Përshëndetje miqtë e Timbo në këtë episod të 8 të Potikush je. Po, unë del në teta më rena. Kjo java e 8. Ka qenë java fuqishme. Patëm një realitet të çuditshëm në TikTok. E do thua si pse patëm ne këtë realitet. Ma thuj pak, ç'a bëhet lufta të njëherë? Për postkoda pra. Ka ndryshuar këtë javë, po ta përmendim çik më vonë. Ka ndryshuar më shumë postkoda lufta. Është futur diçka e re në luftë. Okej, okay, dhe lem mister. Po ta lem mister për publikun pak më vonë. Si pas një studimi, cila është mosha që njerëzit prishin më shumë lek? Take a guess. Unë do them 32. Ishe shumë afër. Sa ishte? Është 31 vjeç. Ue! Në moshën 31 vjeç, njerëzit janë broke as fuck. Tani, prishin më shumë lek apo janë broke? Me vete nuk kanë lek. Po ka disa që mund kanë lek, po prishin shumë. Ndoshta. Po është agenda e prishjes. Po unë kam një pyetje, për çfarë mendon ti se i prishin lekët 32 vjeç? Shiko, varet çfarë bën ky 31 vjeçar, çfarë aspirata është ka. Po çfarë aspirata është mund të ketë? Për shembull ka 31 vjeçar që janë me familje dhe linfomia. Po investojnë te familja, te një shtëpi më mirë, te një makinë më mirë. Ka 31 vjeçar ose që investojnë tek një lokal më i mirë për të shkuar për të pirë kafe në ku diun tek lehet. Po tash. Po s'pa dhe grua, do gjesh grua. Kësa, u gjithon ka menduar se adoleshentët ose mosha jo, më shumë 21-22, prishin më shumë lek. Që të kesh lek, që të prishesh lek. Ose në mosha, jo mosha 22, po një mosh 26, 27, që e mosha aventurave, ultimeve, njohjeve, që do dalesh për një darkë. Nuk më zërë është tu sepse njerëzit në atë kohë sa po kanë dalë nga shkolla ose kanë pak që kanë dalë nga shkolla dhe duan që të ngrihen në karrierën e tyre, investojnë shumë në karrierë dhe nuk kanë shumë kohë për prishur lekë. Kurse 31 vjeç, ndoshta ke vënë dy gjëra për vi edhe... Unë do të bëj një pyetje retrograd, tash. Po sa mendon ti se kursejn shqiptarët? Dhe si kursejn shqiptarët? Far. Pse? Se i prishin lekët, kanë një mi arsye për t'i prishur lekët, për shembull. Për shembull, duke filluar që nga e dara, duke nga veshja, ne duhem gjithmonë që t'jemi të dukemi sa më mirë, të kemi gjendë më të mirë në dorë, në treg, çdo gjë, çdo veshje, çdo telefon, çdo... Shiko, të gjithë shqiptarët për shembull kanë iPhone-in e fundit, për herë. Për herë, kanë gjithmonë veshje shumë të mira, që kjo për mua është gjithë shumë e mirë, thonë, e mbajnë veten njerëz zakonisht shumë. Dhe kjo gjë nuk është shumë hapësirë për kursyer. Por unë kam një statistikë tjetër. Ne jemi vendi që në të rinj kemi shumë pa punë. Dhe në të rinj pa punë, në shumicën i kemi në qef. Si e shpjegon këtë trend? Unë jam shumë kurioz sa ti si shpjegon këtë trend që të rinjtë sot as se kërcasin ta themi fare për lekët. Ka lekë. A është kjo politika e re ose frymë e re që po futet te njerëzit që të kemi sa të kemi, po ta shijojmë jetën? Apo rrof mamit dhe babit, në arrofshin që të dy, kur në bëllin së të ata, ajë do mendoj pëse si bëhet situatet. Shiko, nuk mendoj që janë pa punë thjesht statistikisht, nuk janë të marra mirë statistika. Nuk janë aq korrekte. Unë mendoj që punojnë, janë në punë dhe punojnë nga 2-3 punë. Ja të gjithë. Mirë tani, normalisht ka veçori, por që mendoj që shumica punojnë fort. A duhet të jetë kjo fryma e punës mes të rinjve si mendon ti apo sa e gëzueshme është? Në formimin e karakterit të individit dhe çfarë, në cilën pjesë karakteri ndikon? Shikoj, gjithmonë puna ka ndikon në formimin e karakterit për shkak se të ndeshti me njerëz të rinj, me njerëz ndryshe nga realiteti që ti je mësuar në përditshmëri, të mëson si të përshtatesh, të mëson normalisht dhe gjëra të reja, çdo punë ka ato benefitet e veta. Për shembull, nëse ti punon, po themi një punë si kamarierë, mëson si ti të përshtatesh me çdo person që të vjen aty dhe kur nuk ke aq shumë qejf që të rrish me ata ose të flasësh me ata. Po këtë është një kamarierë që të vjen, të shikon, as të thotë gjë, çfarë do marrësh atë. Ai ka ndikuar puna mirë në karakter atë njeriu apo e bën punën se duhet bërë se i duhen ato 300 lekë edhe. Tani normalisht ka raste të ndryshme dhe njerëzit kanë halle të ndryshme, domethënë. Po as është kjo mungesa etikës punës? Ndonjëherë po, ndonjëherë jo. Unë për vete i mirë kuptoj, sepse unë vetë kam punuar në kamarierë dhe e di shumë mirë që jo çdo ditë është dita jote më e mirë. Dakor, po klienti është mbreti. Ndonjëherë duhet mirë kuptojmë. Edhe klienti? Edhe klienti. Mirë. Po ta lek të më pa ndullë një sy, po të mirë kuptoj edhe unë këtu. Dhe po të kalosh të lajmi tjetër. Kemi një lajmë tjetër që është kur është koha më e mirë për të pirë kafe? Unë do shkoj me frengun.
Unë do të themë oranjosë të dy e brekës? Ndoshta për një shumë i njerëzish, por si pas studimit që unë kam këtu, koha më e mirë për të pirë kafën është një ose dy orë mbas i ngritur nga gjumë. Pra në që se i ngritur në 12, një, dy e drekës. Një, dy është perfekte, po, pra për gjitha da që qojnë në orën 12, më saroni kafën da pini në orën 2. Pse është kjo koha më e mirë? Ndoshta nga që trupi është i zgjuar, është bërë aktiv, dhe që zemra mos kaloj do me thënë një stërmundim, po tjetë duke pompuar tamam dhe jetë aktive. Është fiks momenti kur ti sapo ke filluar je zgjuar dhe ajo jep një shtys më shumë zemrës që të filloj të punojë dhe të japë ty atë ritmin që ti duhet. Sepse zemra është e fjetur dhe ti jep pompimin direkt, që çfarë kore sa e zgjuar nga gjumi, zemra sa themin e lodhet në thonjza dhe kanë problematika tjera, që kështu jemi sapëse. Pra një ose dy orë pasi e ngjë nga gjumi. Mund të them pijeni kur doni se një jetë kemi. Jo. Ka katër kafe. Pini domethënë hani mëngjes, dy orë vonë. Kafja e parë, kafja e dytë, e tretë, futin e një darkë shumë kafe shkurtë. Apo ka dalë në i trend i rije, ke para trend i rije në dhe? Gocat nuk dalin më me djemë që ku dalin me darkë për ositin kafe shkurtë. Si e quajnë të i këtë? Diskriminim. Kam parë 2-3 vitë në internet, e quajnë broke, njerit varër. A që për osit kafe e gjysëm, kur delin një takim, ose kur delin shumë për forë, ose kur delin për një kafe. Shumë bukur, prapë unë mendoj që në qëse në fund të takimit, pa unë prapë djali ato kafet, nuk më duket shumë rrok. Po, sytë advajzës, nëse kam parë në internet, për sëri, se jam për është për këtë trendin, mos pini me kafe shkurtër, se ora e në femra, nuk duan sepse duke që djali rrok, se sa mund të paguaj në fund, gjanë si kursimtar që me një kafe e gjysëm me idejen që të kursim legët. Edhe pse me gjysëm kafe në i prapë plot e pagunë. Po prapë se prapë, është një nga gjera më të gjera që mund përësitësh. Ora, ti pjetë kafe, dhe që ti thuj që me marrë... Edhe kafe në orë në ndarkës? Po, nëse ka punë. A thua kanë të drejtë të femra, apo jo? Mendoj që jo. Êshtë para gjykim? Po. I dhe me shpallon pas muri djen? Mendoj që po dhe diku. Pini sa doni kafe shkurt, ta që me. Të shkurt, në madje, meri një diplom dhe pini gjysëm. Pini gjysëm, vetëm për inat, vetëm për ego. Shiko tani. Gratë paguhen më pak se meshkujt për të njëjtën punë. Shishi. Kjo është ajo që thuhet shpesh në rjet. Sa e vërtet është kjo gjë? Unë besoj se është e vërtet fare. Jemi në një epokë që femrat mos e paguajnë shumë se meshkujt për disa punë të caktuara. Mirë, po themi për një punë të njëjtë, për shembull, nuk e di si një regjisor për shemb. Mendoj që paguhet një lloj një regjisor bashkë me një barë një eksperiencë. Sa vite ke në market në treg? Po nuk mendoj që ka lidhje gjinja fare. Shumë nuk e di, unë kam vërë kote fundi që kanë ndryshuar komplet. Biles nuk diskriminuar e mesh, pisa femrat. Po, si pas asaj që është në rjet, femrat nuk mendoj të një një gjë. Gabim. Në që janë gabim? Besoj që ndesë janë gabim, sepse ka ardhur koha që imazhi një femre vlen më shumë se eksperienca e një mashkulli. Pra sot, kompanit, firmat, qërë dhe legjës, unë po them që marrin dhe femra ko qatë zonja. Por i duan edhe për një eloj imajin të kuruar. Pra një femër me një imajin interesant, bëhet të figurë ose bëhet një reklam për atë kompani. Kudoj që të shikosh ti, për shumë, që të më stomatologi, ose klinika dentare, klinika plastike, farmaceutike, që të dush ti, që ka një imaj me shkët? Jo. Yeah. Goza, busjeshja jote është të nore, lukura jote është këshu, edhe kompani farmaceutike, gjitha. Je vetëm të po dhe firmat e ndryshme. E di si mendoj? Mendoj vërtet që kjo gjë nuk është vërtet, pasi në qoftë se do ishin më pagur më pak për të njëjtën punë femra, atëherë pse jo të gjithë punëdhënësit të punësojnë të gjithë femrat, sepse kanë kosto më të ulët. Po, eksakt. Prandaj nuk punësojnë të gjitha femrat, sepse janë disa femra që imazhi dyre koston më shumë se imazhi jo. Që nuk vin kaq lirë në ato gjëra, nuk vin kaq lirë. Të teoritë konspirative që ka ngellur që femrat janë nuk posa meshkujt janë teoritë konspirative, sot e se ditë, janë hipotetike, janë të ngellur anë kokë në njeriu. Gjeti. Ka ikur ajo ko. Ka ngellur pak në aspektin e familje, pak të eti ku ka ngellur në aspektin e familje, shoqëri, se femra që i me dobe se mashkulli, dhe mashkulli në kulturën shqiptare, dhe vetën, dhe në shumë kultura lindore, dhe gjitha dhe të arraj femrën se femrën nuk kanë vesh, që se femra e të rathon mashkulli dhe të avrasi, që është për mua është një idioci familje, sigur që dhe femra dhe të mbaj vendin e saj, ku i takon, ashtu që takon dhe mashkullit për se detyrat e veta. Kur ka një rend për bashkët perfekt, besoj se është gjithdo e cimbar. Pasaj ullin rejtje ka gjithë por. Okej, shiko. Gen Z. Generation i onë dash. Përdor LinkedIn-in për të bërë njohje romantike. Edhe LinkedIn-in kështë një për bërë njohje.
LinkedIn është një platformë të cilën hidhen njoftime, punën më shumë ti dhe përdoret gjithmonë për të zënë një punë ose për të marrë një punëtor. Tani përdoret për të zënë një të dashur ose un kam profil LinkedIn, e kam harruar. Tash që më kujtova, kam një profil që e kam bërë kur isha në gjimnaz dhe kam bërë shkencëtar i mikrobiologjisë. Shesh, ose më fal biologjisë molekulare. Ko pse për çfarë hyra LinkedIn un perëndia atje? Po ndoshta kam hyrë dhe un për të kryer një ofertë na. A mendon se për shembull tani LinkedIn do bëhet si Tinder? Do thuash parametrat e tua atje për shembull, ose po pëlqejn kafshët, nuk pi duhar, kam punuar këtu atje. Po bravo, eksperjenca punë, kam kaq lek, bëj kaq lek në vit. Dhe njerëzit do kenë më të thjeshtë, për shkakun do kenë një CV të ndër atje dhe shikojmë. Do të ta provojmë ne atë. Ti ja kemi testin, do hyjmë në LinkedIn, do bëjmë profilin ton dhe do shikojmë sa meshe do kenë. Sa oferta romantike. Sa oferta romantike. Për punë. Shumë sugar mami kështu nga ato mosha 72, 73. Kemi presim gjithmonë, na do mirëpritur. Pazari është i lartë, shumë i lartë. Sot mos prenanë, mos ardhmë. Shikoj tani. Nga një anketë bërë nga një portal, shqiptarët kanë dalë 5 veset që shqiptarët nuk heqin dorë. Më të këshia ose jo, do të gjykoj më vonë. Kush janë 5 veset? Ta mencojmë apo t'i? Vesi parë, më kryesori, të bëj seks çdo ditë. Ah, u... I dytë. Kjo është vesë, kjo është kënaqësi. Vesi i dytë. Okej. Të prish lek. Po, këtë e vesi i tretë. Të lyej i flokët, për femrat I think më shumë. Sa I që ndani e ndash? Vesi 4, të overthink, dhe vesi 5 të vonohet. Si komentar? Nga këto të pesta, mund të thosha që overthinku është një gjë që ne bëjmë shumë shqiptarë, sepse vrasë e mendje, qa tha Renatoja për mua, si ju duke misioni Renato, si ishte me mua nësot në emision, pu, pu si do duke në cytë njerëzë të keqen mami, kujdesin dhe. Është ajo tipologjia e shqiptarit, e kemi ngullur në kokë, po smësove në shkollë, mos ju tregosh çfarë bën aty të klasës, mos ju tregosh çfarë në shtëpi, shumë kurse kisha mamën dhe babait të tregoje. Si mendon për pjesën e parë, që të bëj seks sot ditë, a mendon se po kjo është pjesë e kënaqësisë? A mendon se të gjithë e bëjnë këtë gjë? Jo. Së do të ishte. E thon për flex? Po. Okej, shumë pak individ mund të kenë marrëdhënie të rregullta në Shqipëri. Shiko, kam një lajmë dhe një, që vjen nga përtej Shqipëris, nga Homelandi I dytë I Shqipëris. Dhe I Shqiptarë. Jo, mos, Englandi. Gjermania. Mos, po ne Gjermania është poshtë në Shqipër. Kësare e kërështë të dani, Gjermania ka marrë. E po ne vdesim për Gjermania. Ne jemi shteti parë. Shiko këtu, paralizohet Gjermania. Mira Fermer kanë dalë dhe kanë protestuar për heqjen e subvencionit të naftës. Tani, parashikuar nga Olaf Scholz, do të heqet subvencioni I naftës për fermerët dhe Gjermania do të kursej rreth 960 milion euro nga kjo gjë. Mendon se Gjermania është në krizë? Këtë në qenë të parë të një krizë. Shumë diskuto krizë. Ndoshta, kjo mund të jetë një silajmërim që Gjermania po I te kalon kapacitetet e veta dhe tashmë ka nevojë për një tërheqje. Se deri dje kemi pasur gjithmonë Gjermanin kapo të grupit për në Europë, merr të flamurin Gjermanin thosht të unë jam kapoja, ju tjerët vini pas me. Mendojnë si Gjermania ka rënë nga froni? Nuk ka rënë nga froni, po Gjermania po luan një politikë shumë bukur që ta zbusi atë idenë që shiko Gjermania për çdo gjë dalë, se Gjermanët janë për Gjermanët, njerë për Gjermanin, pasaj janë për të tjerët. Kjo është një situatë që është delikate në Europë. Ti ke gati debat kudo, dhe edhe Balkani po bëhet më sherrë tani. Mendon që ka diferencim ndaj gjermanëve në Gjermani dhe pjesës tjetër të popullatës që janë të ardhur? Po. Dhe kjo do vijë tre shumë shpejt në Gjermani. Parasysh ne mendojmë që gjermanët ndoshta na kanë pritur shumë mirë, dhe sigurisht janë popull shumë I pritës në bazë të shumë gjërave, por mendoj që Gjermani po kalon pak në atë politikën që po kalon çdo vend në këtë moment që është lufte, që ne për ne Pra shteti jon, për shtetin ton. Normalisht. Qështë nga shkene politike ne ishë, thot edhe Mozarti jon, Shqiptarë për Shqiptarë, mos ikni nga Shqipëria. Okej, me këtë lajmë të fundit e mbyllim të pjesë të parë dhe do të rikthehemi pas pak në pjesën e dytë. Rikthehemi në këtë pjesë të dytë me kolegun tim të dashur këtu Renato. P2. Të P2, si që të më, por. Është një teori konspirative që qarkullon Renato, që çdo herë ka një vit të prisht që shkurti me 29
ndodh një ka një lajm të hidhur për botën, pra do të thotë fatkeqësi e madhe. Shumë vitin 2000, Nostradamus i thoshte që ka mbaruar bota. Unë u linda, s'mbaroi. Në vitin 2008 ndodhi kriza e madhe ekonomike. 2012-ën fisi Maja, fundi i botës. 2016-ën patëm krisje sa ndek të konflikte. 2020-ën Covidi. Ma vjen përsëri 2024. Kush është gjëja apokaliptike që do ndodhi këtë vit? Pra janë disa parashikime që unë do t'i venë pjesë, por një lajm mua më mirë përsëri nga Kina, sepse Kinës nuk i rrire hat. Do thua ti pse nuk i rrire hat Kinës? Çfarë bën shkencëtarët të Kinës në Kotlir? Çfarë bën? Kanë gjenë një mutacion të ri të Covidit. Gabimisht, në disa testime, shkencëtarët kinezë kanë marrë një mutacion të Covidit nga pangolini, është një kafsh, dhe e kanë testuar te mint. Dhe gabimisht nga mint është përhapur tek njerëzit. Dhe ka një vdekshmëri pothuajse 90% 100%. Kush i kanë nxjerrë këto lajme? Media kineze, media botërore, që të gjitha. A mendon se është ndoshta diçka për të ngjallur frikë të njerëzit për të mbajtur kontrollin? Po kemi parë që në këtë stin ka pasur një virozë të çuditshme te të gjithë njerëzit që qarkullon, pak me të diella, pak me stomak, pak me dhimbje koke, marrje mendsh, por nuk është se ka pasur gjëra serioze. Deri diku. E dyta, teori konspirative. Kjo e Kinës është reale, po ndodh. Po dhe kjo e dyta ka ndodhur. Tërmeti në Japoni. Pas tërmetit në Japoni ka pas lëkundje kudo. Pati edhe në Shqipëri, është ai parashikimi që ka shumë në fillim të janarit, që është janë këto dy pllaka seizmike që do lëvizin. Dhe ndodhi që lëvizin, në shkencëtarë parashikojnë që të përgatiteni psikologjikisht, sepse mund të ketë fatkeqësi akoma më të mëdha natyrore. Shpërthime vulkanesh, tërmete, lëvizje pllakash. Është ai cikli 12.000 vjeçar që ka hyrë bota tani, që shkon drejt një riciklimi, si ta themi, e ka vetë natyra, e ka ndodhur dhe me tre qytetërime përpara, si thonë, dhe do ndodhë edhe me qytetërimin tonë. Do të ne kemi kohë, nuk do ndodhi kur jemi ne gjallë. Por dhe sipas kalendarit muslimanëve për shembull, për diku te 44 vite diçka e fillon duket, se nuk e mbajmë specifik datën, por në vitin 1500 është dita e gjykimit. Në kalendarin aty më duket se jemi në vitin 1445, nuk e mbajmë. Në kalendarin musliman jemi në vitin 1445, në vitin 1500, mesa kam dëgjuar unë. Pa pas 55 vitesh, sa vitesh do të ndodhi dita e gjykimit, fundi botës. Si imagjinon të ditën e gjykimit? Nuk e perceptoj dot në ditën e gjykimit. Ndoshta diçka e madhe do na shfaqet që gjithëve dhe do thot ti këtu, ti aty, pa ne apo të drejtimin që ne do të marrim në jetë. Dhe ndoshta do të marrim të gjitha të rrallën për të nxjerrë ato sekretet tona të hidhura, ato gabimet tona dhe të gjykohemi për gabimet tona. Se ti më jesh. Ne të falemi për gabimet tona ndoshta. E imagjinoj shumë si radhë tek ambasada amerikane, do të thënë që vetë atje do të marrin një intervistë. Tani ka thënë në Gjermani ashtu e, po thonë, që kështu kudo. Por to janë ngjarje që po i tremin njerëz e bashkëpërhapur, si ta them unë, një frikë mes njerëzve, kudo në internet e shikon atë frikën që është diçka që do vi, po nuk e dim se çfarë po vjen. Dhe e treta, jo më pak e rëndësishmja. Dhe është në lajmet e huaja, Amerika dhe shumë shtete kanë sulmuar Jemenin. Për shkak të bashkëpunimit që ka pasur me forcat e Hamasit, diçka e tillë. Tani, pse ka sulmuar Jemenin? Nuk mendoj që... Dhe bota po shkon atë idejnë që po plas luftë botërore. A jemi, se a themi, në gati për një luftë botërore, Renato? Nuk mendoj që do ketë një luftë botërore. Sepse dhe situata në Balkan është nxehur. Është nxehur. Është nxehur shumë sa po shohim. Jo, ai është pasur një luftë. Jo, ai sa po pasur një luftë, pasi do dëmtonte shumë gjitha shtetet, domethënë. Mendoj që të gjitha shtetet duan të kenë presion, por jo të bëjnë një luftë. Katër. Vazdojmë përsëri. Lajmi i katërt kemi studim solare. Ka filluar dielli, po lëshon, sa themin ato shkëndijat e para të një historie solare. Ti ishe në parashikimin që the, do ndodhi historia solare si vit. Janë këto katër parashikime, vitit 2024, katër vite viti brisht, që njerëzit po i mban në suspans. Si me ndonë të Renato, sa probabilitet ose përqindje ka që të ndodhi këto gjëra? Mendoj një pjesë e tyre që kanë probabilitet kogja të lartë. Për shumë, për këtë pjesën e Covidit nuk besoj. Nuk e beson që mund të rikthehet situata përsëri një situatë Covidit? Kemi, kur që ditë, në 5 vjetë tani, që dëgjojmë të njëjtat lajme për Covidin, të njëjtat gjëra, dhe mbasi dëgjojmë lajme të tilla që shkaktojnë presion tek njerëzit, më pas
Ata dalin dhe thonë që shikose për shembull të mbash maskën nuk të mbron vërtet. Të bësh vaksinën, vaksina doli me shumë probleme. Po. Mbas. Tuan në shtëpi kardiake në shtëpis pra e kemi tani sa do më përshtypje thua, është mes nesh edhe neve na duket si hajt më ose gjë që kalon. Mendoj që është diçka që njerëzit e përdorin, njerëzit pushtetarët e përdorin për të mbajtur në kontroll popullin me anë të frikës. Një tjetër. Ne thamë që dohet edhe epoka e hartë e mjekëve. E mjekësisë. Çfarë bëjnë shkencëtarët veteranë në kohë të lirë? Se ne pamë çfarë bënin kinezët në kohë të lirë, tani do shikojmë çfarë bëjnë zviceranët. Zviceranët kanë shpikur një metodë që plagët mund të ngjisin dhe jo të qepin. Për të shmangur në ato infeksione nazokomiale që janë postoperative. Që do të thënë shqip? Do të thënë që mund të, do të thënë që mos infektohet plagë, mos ke komplikacione pasuese pas ndërhyrjes, dhe sigurisht që mos ngjelet edhe shenja shumë në lëkurë pas ndërhyrjes. Me çfarë do të ngjisin? Me atak? Nuk e di sa ataku kanë gjetur ata, po më sa duket Zvicra po ecën në krah tjetër. Gjithë bota në luftë, historikisht gjithë bota në luftë, dhe Zvicra është në bombë. Kur mendon se do vi kjo metodë re në Shqipëri? Po ne po ngjisim pjesën se shikon ti në mesus ta e vishit gjithë. Gjusë në sakat, 5 të rënd nga shkallët, 3 do dit me makinë. Mendoj që ka ardhur. Më jo para dhe se Zvicra. Ne jemi shumë larë se Zvicra, kemi thënë sa herë, mjekësia jo në shumë larë. Edhe jemi të parët e të parët. Kismet. Kismet. Po nuk do bëjmë alancë një tjetër. E kemi alancë në fshërë, kemi shumë. E në bëllim tu sot atërësh. E në bëllim të episodët 8. Dhe shifemi. Në episodin radhës. Mirë pashëm.